Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Lucerne dhe jap mësim online në matematikë, po dojmë me kalkulu edhe herë vektor njësin. Ne po e marrim si vektor, ka poshtë, po zgati pak këtë boshtin x, do më thonë 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, dhe po thojmë këtu e kemi, do më thonë këtu është 1, këtu është 1.5 dhe ka poshtë është 2. Dhe po thojmë vektori jonë duket kështu. Vektori jonë në re, do më thonë e ka gjatësinë 1.5, boshti x, në boshtin epsilon po shkojmë në 2, dhe në boshtin z ka në altë po shkojmë në gjithashtu 1.5. Do thëtë 1.5 gjindit ka poshtë, levizim 2 hapën e të djathët, 1, 2, jo, kjo është 0.5, 1, 1.5, 2, dhe 1.5 hapa për pjetë, dhe më thonë, 0.5, 1, 1.5. Do thëtë kjo është vektori jonë në re, dhe këtë vektor dojmë tani me shkurtu në vektor njësi, dhe më thonë, nëse morëm këtu nishën, dhe më thonë, këtu e kemë na këtu një sferë, dhe thotë, kjo sferë e ka duket kështu, dhe thotë, po e vizetoj këtu se në tokë këtu qysh, këtu të një sferë anormal, këtu vazhdojnë tjetër anë të murit, dhe këtu gjithashtu vazhdojnë tjetër anë të murit, e mundëm do shtë me vizatu kështë. E këtu është dhe më thonë anej murit. Ja, edhe për balë këni në gjithashtu. Êshtë anej murit. Dhe ka është përfuni, do më thonë një katë përfuni. Ja, edhe këtu do më thonë përfuni, kemë gjithashtu, një katë përfuni vazhdojnë sfera jonë, është sikur një topë. Dhe të andina kur të dojmë shkurtu këtë vektor, dhe këtë përpara, dhe më thonë jemi në si të një topi kemi këtë farë. Të një kur të shkurtuim në këtë vektor, varsisht ku është vektori. Nëse vektori është shtetë për muri për balë, për shemë nëse vektori është, po thujmë vektori re 2, është x 0, pastaj 1.5 me 1.5, këj vektor gjinë e dikun 1, 2, 3, 4, 1.5 dhe 1.5 për pjetë, do më thonë dikun kon altë. Këj vektor këtu është re 2-shi, dhe nëse këtë shkurtojmë, në mërim këtu direkt, do më thonë pështetën për murjem, këtë rast. Po, ne kemë tani vektorin re, do më thonë, ajke ati në altë vektori re 2, këj është vektori re 2, dhe e re 2 i bjen këtu, e re 2 i bjen këtu, dhe e rritë sfera këtu, e na tani kemi vektorin e re 1, apo vektorin re 1, dhe këtë vektor dojmë me shkurtu në e re 1. A pasi kjo në x, po delë do më thonë 1.5, këna i dhome, duhet më konë përshamu këtu dikun. Nëse, më thonë kjo vektor ma shumë po afruat këna i ka na, ne edhe po në afruat këtu. Po largohet nga këj muri ka mrapa. E, si kalkuluat gjatësia këti vektori, apo, si kalkuluat vektor njësia në këtë rast, e kemi këto e re një, apo e re thjesht, e re, dhe e kemi këto vektorin re, pjestu për gjatësin e vektorit re, barazi 1.5, 2 1.5 pjestu për gjatësisë të ti, i bjen 1.5 në 4 orë, plus 2 në 4 orë, plus 1.5 në 4 orë. Dhe thët e kalkulojmë këtë, në kalkulatorë 1.5 në 4 orë, dhëtë me qenë 2.5,
Ne pique pas, ne quatre roches, deux piques, deux passes. Hein? Plus deux piques, deux passes, et bien quatre piques, passes. Plus quatre roches, tête, pique, passe, ne. Reine 4 orë, eh? Do më thonë ka për fundi kemi 8.5 në reine 4 orë dhe konalti kemi 1.5, 2 dhe 1.5. Dhe kjo i bjen 1.5 pjestu për 8.5 në reine 4 orë, 2 pjestu për 8.5 në reine 4 orë dhe 1.5 pjestu për 8.5 në reine 4 orë.